sa i përket çështjes së importeve dhe eksporteve, me të vërtet është paksa zhgënjyse, sepse gjitha konceptet ekonomike, pra, po bien poshtë kur flet LDK-ja si për ekonomi. Do të duhej të pritej diçka më tepër prej personave. Do më thonë, po e shihni, pra. Jashtë rregullore si. Pra edhe një herë, qytetarët e nderuar kërkojnë ndjesë në emër të këtyre deputetëve që po e prishin seancën.